Së shpejti në bashkinë e Vollit do të funksionojë një qendër multidisiplinare e cila do të vinë në ndihmë kategorive vulnerable të shoqërisë. Punimet për ngritjen e kësaj qendre po ecin me ritme të shpejta, bën me dije kryebashkiaku i Vollit Eduard Duro, ndërsa thosë se me këtë qendër do të përmirësohet ofrimi i shërbimit për këta persona në nevojë. Qendrat sociale për momentin i kanë ndërprer punimet, por kanë mbaruar ndërtimi i karabinas të qendrës sociale. Besoj se brenda muajit qershor kjo qendër do të vijë në funksion dhe do të kalojë në administrim bashkisë së Vollit. Pasi, siç dihet, është një investim i UNDP-s. Ne jemi vetëm përfituesit e kësaj qendre sociale. Në këtë qendër është planifikuar si qendër ditore për personat me aftësi të kufizuara, për personat me probleme sociale në familje, gratë, vajzat e dhunuara dhe problemet fëmijë të braktisur, të cilët do të marrin kujdesin e nevojshëm nga bashkia. Që prej muajit nëntor në këtë bashki ka nisur ofrimi i shërbimeve të integruara të kujdesit social dhe shëndetësor, ku përmes ngritjes së një ekipi multidisiplinar u ofrohet ndihmë në shtëpi personave vulnerabël, kryesisht atyre me aftësi të kufizuara me status paraplegjik, duke u siguruar edhe karroca invaliditeti.